Po ti mbive moj bi në këto që sështë më për ty. Asa jo sharki sështë më për ty. Kë gëshet të bëj trash sa bishti i kalit. Gjerë di e më thoshe sa trupi i kumbullës në borë. E, bardhoshe gjyshes. Ta shburës mund të kenë më mandjen të këzërysë, sa doj bukur qoftë. Merë, ajo është për ty. Thash se po mje pjenoj mollë gjyle si dikur. O, shotë! Shotë maj! Qikët! Mifa. Hajde bujru! Po si je, moj gjyshe? Ajde, mirë se gjetëm gjyshe. Po ku jeni, moj gjyshe? Po si je, moj gjyshe? Po si je në rralë? Në mori mali për besë. Po për besë. Kjo pa e në i qërojë si. Nuk si ju veç, e mbaruar. Po si të ka fyma, mori shotë. Ah, ku që kure ka filluar shotë atë shput. E lumë si kjo për ka e banë. Po që duhe kjo drekja ti kreshtikut, ha? A e një gjutë, pas ka ikur nga burgu a zem Galica. Moj pa e dhe gjuam, po, a është të vërtet? Po e vërtet është më gjushë. A, pra ndaj nuk eska kjo shputë, ha? Nif. Po lene tash. Jo, jo, me gjushë gjithmonë i hapim zemrat. Gjushë, kush e disat madhe e kanë kreshtikët këmbën, ha? O, si, pa duhet një vitë të mbarosh i palë meste. U shot, po qesh pak edhe di, hajde. Ose më mirë nga këndo një ka. Aha, janë këpudur të ilet. Po me zëtë ullët me gjyshe jasa për me. Ah, bjeshko, bjeshk. Mos na i kujto. Këndonim maj thepash. Dhe djendë në nga të monim. Dhe shotës që kishë dhe në disën njëri. Dhe kjo besë dhe në vretë më shumë se vargojnë të burgut. Të thavë gjua, ato vargojnë ka këpudurajnë. Atë kishim lindur t'jem. E, i ka përcujem disa herit beret, po. E, që da, harruat prisit gishtin e vogën. Ku ne i prit, më gjyshe? Aha, tani dhe krahun, po t'ju presu njume. Po, ku ka më mirë se me qenë qik? Këtyre trojeve u duhen shumë djem. Kishin rëmbyrë disa vajza. Prapë? Po ku, me detë për ne. Mos kini frikë, bardhoshet e gjyshes. Kjo është Shqipëri, dasmë dhe luftrat, gjithmonë toki ka bërë. Po një fë mëri gjyshes, si e por sa fejuar ka frikë më shumë prandaj. U të rashgofsh. Po ku? Në rrugov. E, djemë të rrugovës. Shokët nuk i kanë. Thonë sa t'je pin lëngëbore. Bre, ke paska për të zbardha koma drejkja. Po ato vajzat, ku i rëmbyen? Shiko, shiko kjo, si kur dashkat në i shliroj. Meri a zemi të punë. Ah, moj gjyshe, lumë si shota që e njeha të që do marë. Po ku ka djemë të këqi, kjo është Shqipëri, moj vajzë. Zdim për këj mbarën këto qorape, moj gjyshe. Na hedhin duvakun dhe na hypin bikal. Po ku aj, qëfa i kanë fatet të ajt? Hajt se zvdesu pa ju për cjell juve, jo. Edhe pak dit na kanë betur. Kush e di atëherës shihemi ma? Kur të vishtek nëna jote, do të rrirë si mi kesh. Gjushe, lirët në këndoj një kanë. Jo, motra, nuk mundem. As ta një moj kja zemi iku nga burgu dhe mund viktu? Jo, shakimoj, pa altim duhet ka pështi. Hajt po të thëmë, që janë këto gjëm që po si lera, po lufton rrugova e peja, na u ka ras serbit e dera, demi sufi trim si fjera. Më tuti e dinaja. Thank you.
Fali lisedia. Mos e ul kokën o shot. Burgun e theva për të mbajtur fjalën. Kam ardhur të të marr. Mos mi fol vajzës more djalë. Sa është zakoni ashtu. Hajde unoni. Hajde pojdo. Tu një tjetër o bacë. Tjetër miserë. Tjetër. Si e marr Halil? Si jeni. A je Halil sa i dhja? Si jeni mirë? Mirë faleminderit. Përdoni. Bojdo. Të dija në burgo dhe ndër. Po, bac. Ta kena mësy për të mirë, o mik? Ajrë në qoftë. Si miku dhe këmiku. Kemi ardhë me marë shotën. Paj, atë vajzë ka mërë miqë. Dhe duha më forë se se i cilin djallë. Edhe gati si jemi berë. Pas edhe këtë dhe ndër posa ka dalë për e burgut. Shtu e kam punën, o mik. Qenë ka e thënë të mos e mirë me asë një që shkel këtë Kosovë. Halil, dy herë në ke këfyrë më pështë. Besa, ngushtë më kini zena, miqë. Më ngushtë e sot nuk e kam djerë vetën. Pse këshu, more, Halil? Bukë në ndodhët në shtëpi. Ajde bëjru. Po, boj, po, po këta ka naru të marri shoten. Si të thua shtio, Halil. Atëherë u bëf si thoni juar, miq. Atë lumë gërë. Hajde në qoftë për hajë. Hajde në qoftë. Në shkofë që zemë. Falim dhejre. Bëni gati shote. Planin e kemi të hymë sonde në Galicë. Ndonë se dim se kullën a zimit ja kanë rëthuar. Të hymi letë janë zherit. Sonde atje do hymë gjallë avdekë. Po, more, po, por i duhet shkuar në ndim asaj nënë. Dy tri push do t'i shtjerë dhe ajo u mësua tani. Sa të erët edhe pagë edhe O shot! Merra zem Galica dhe i pafsh hajrin. Ma bëja lalë më i pi. Babë. Kështu të erdi rada të dalisht nëse. Jo si shokjet. Unë me ndoja ndryshe. Por edhe kështu, kjo Kosovë nuk në quan për kori. E kemi lakur në fytë të gjithë. Ma i menderë këto robe. Dhe mos e korita zem Galicën. Në vendë të paneve, po të përcjellim e batare. Bura, jemi të rëthumë. Me bëj halalo, mikë. Të kemi bujtë komice. Digjet këkullë për jua, bura. Shot, ta është vetëm këtë mungonde. O burë të qajmë rëthimin. Mirë meç. Pas një fitore si kjo një luftar, nuk ka pse të rizënd. Vërtet, nuk na u vra asnjë. Tani unë se nuk e pse i qash burri për luft. Beteja si kjo rral kanë bërë dhe luftar të vjetër. U bë ka qko, Hazem. Sa shpejt kalojnë. Qfar ke shumë? Azjë. Ti di qka fshe. Paj, kë ka puqë? Nuk po mërim në kokë. Do të mësohet, rri. Nuk po di si t'ja bëj me këtë gërshet. Askuj s'po ja ze djeli. Dy halët në laj pas ke shot. Them t'a pres. Më e mira me flok të gjata. Shkurtoj pak t'u pref në pak. Paj, nuk kam kohë të merrem me të. Qfar ke shot?
Azem, kam dashur ta them. Dikush më sheh vëngër këtu. U bë kaq kohë që luftoj edhe përsëri. Dhe nga kjo qen ke kaq e mërzitur? Po pse më shohin kështu disa, Azem? Unë i dua të gjithë si vllazën. Edhe miqdelia, kthe në udhkur më sheh. A jemi burra. Kemi edhe një grua këtu, miq. A e fort më nusi Azem Galicës. Paçi më miq. Pusht që ke bërë sot më shot. Dorët ta bëta pa. Leila. Krisi asaj daulli, pasaj fitore duhet valja trimë. Ta vëmë. Sa kam forca nado në rrugë tjetër. E mu e sukses në burra. Hajde. Hajde djalë, krisi këtë daullë. Hajde djalë. Lola, burra. O nusi Azem Galicës, më mbush pak ujë. Nga beteja në valle, bukur fort. A shumë shpet u lodhe, o miq. Azem Galica, po e mban nuse në qetë? Ku ta qoj, o miq? Më thuj. Shota po lufton një lloj si ne të gjithë. Nuk mbahet nuse në qetë, more djalë. Duhet ta kthesh në Galicë. Galicë? Në atë kull të djegun më kam betur ajo nënë e lodhur dhe e thyër për gjandarve. Qoj e diku tjetër atëhere, ndash në kullën time, ndash në radishet. A koma nuk kam vdekur, o miqë. Pa nuk të tur përën kjo gjah e burë, jemi në luftë. Nuk e mora veshtë, përse valjet me t'in mes? Për deri se luftojmë bashkë më takon të pyët e me dhunë. Gruaj atë lidhë këmbe duar. Një pri si ti duhet jeti lirë si era. Ga kemi të gjithë. Pas janë nga tonë për luft e burra. Janë, o miqë, janë. Shërri i botës janë, edhe kanë qenë gjithmonë. Edhe ajo troje lashtë, thonë se për shërri një krua e u shemë. Gra tonë kanë luftuar gjithmonë, o miqë. Rior t'jallë, se të nëzjerë buza që u më shtakoma. Pa dhe gra prise një isërje jonë. Po, po, por e gruje me zdi veç se t'gatuj buk misri. Kje besa dhe pushën e ka për të lip nevoja. Mos i dëno ka që rëndë gratë, o miqë. Po ju andi, mos i qmoni më tepër. Mos u nxeh, o miqë, ta kanë drejtë. Heu, pas ke ardhur të mja pashtë samen që si kisha. Pas pak, unë këtu jam mysafiri Azem Galicës. Por ama shodë të skepse të hysh në hake, pa shvec i lufton. Baj vendin të nërmik. E duhe këtë trim se doje ashtë për gjerështë. Po shodë është thot vetë. Më së përzi ka shumë në punët të të tjerët. E ndjej vetën të pandarë kam grën bukë. Bukët pas për mirë. Lera o mish vladanin. Aje dhe sonde është, nese të ikë. Vërtet o vladan. Po, si u ndodhe këndej? Edhe të luftojmë bashkë kundër Austro-Hungareze. Bashkë? A, jo, jo. Ma mirë se i cilin vendat. Po, Azem Galicës kush nuk e ka nevojen, edhe ne atje edhe ju këtu. Këtu nevojen për njëri tjetrin, mes nesh e din vetë. Në qofë shmiki Azem Galicës, kur ta ndjesh vekten, keq kërkon di. Do të përgjigjem. Jetën për Azem Galicës e kam. Pra ma nuk thej prap krajli nga mërgimi, u veç të kju të ta kem kokën, sigur. Cili kraj? Kraj Pietri. Kraj Lys ka për të pëthyr kurs. Tu e krajlim. A im pa dënuar i 100 vjetë burkë. Oh, shumë rëmë të paska dënuar, paske dash t'i marrë shpronin. Jo, për ca toke, ca gjashë, ja kështu si puna juaj.
Si kështu. Ne s'jemi qetnik. As kaçak. Ju andegjeni shumë të tillë. Po pas në mërë tërë s'janë dhe burë dhe është. Ajli ju të falë prap dënimin, po t'i shkosh për shtatë. Për mua kur më s'u këtë frajnë. Veç, këtë bukë mos e haro. Pse të vretë. Lero, miq, a i nese do i. Shotën, nuk e kena për ujo, miq. Hajde, shotë. Hajde këtu afër me. Mua më presin diku. Do t'ikë. Po pritë, miq. Rritë jo kur të ndaqë. Tje kur bërë daullet gjitë, u s'kjilë gjuha. Miq dhe nia. Thash pleqeronim diçka për këtë luftë. Miro Azem, përri. Me Hasan Prishtinën bisedova gjatë, Mitrovic. Qëta tha? Krali po pregatitet prap vinë, ne duhet jemi gati. Gati jemi. Hasan Prishtinë e di mirë këto punë. U dash ka dhënë kushtërimi. Krali mendon se asgjë s'ka lojt nga vendi pa çka se ne u përgjakëm me Austriakët e me Bulgarët. Por le ta di mirë se nuk u përgjakëm për e sapti. Kali shajmë kushtërimi. Po, dhe pavones. Qetat e kësajane i lajmërova të mlidhen. Lufta me Austriakët e Bulgarët në mësoj shumë gjera. Këte në mëson edhe lufta ati kuvendit madhë në Prizren, e aty në burrave të penës e të pushkës me Abdil Frashin e Toskërisën krye. Ta me thanë o burra, kjo gjaket, që nga fundi kësaj lufte dhe fillimi i luftës me kalë. O, si e general po mdugesh me ta, miq. Si kam dashur kur gradet. O, për shalet pa shgadon, mërë miq. Për nuk e dindi që këto grada ja kështë danë vetë ministri luftës. E kemi punuar për andorve sultanve të jo me këti. Merë jo shëtë këto nishane, edhe me i gatuaj për darkë. A, jo kështu, miq. Shotë moj bi. Unë kam suar vetë se si zbrazet pushka. Po sështë kjo jetë për ty, moj bi. A zemi do më mirë ti përkundesh në djep një kreshnik. Unë sova tash me këtë jetë, o miq. Der tash lufta s'ka qenë gjë. Tash me krajlin do t'jetë edhe me e fort. Edhe qetët, po do t'i pashkojmë si që t'i gjove. Nuk prish punë, o miq. Aq më mirë, bile. Një motër me s'ka që vlazënve. Azem. Si thua? Unë edhe është një herë mendin time. E pra ta është vetë po kërkon t'i bashkosh qetat. Shota s'ka me vend këtu. Me ishdelia! Rjur bek se kështu si shte munësht. Me ishdelia. Qo se Shota po e pengon luftën tonë dhe po në përçan, atëherë letë shkoj. Atëherë o miqë për shkoj unë. Ikja jote e vret Azemin më shumë se imja. Letë bëhet e jotja. Veç këtë pushk nuk do të heq nga dora. Unë mutë o miqë dhe lija. Shota nuk e lishëm tash. Shota s'na pengon të bashkojemi miqë dhe lija. Shota i ka ba vend vetës o miqë. Shota për bërë e bërë e bërë e bërë e bërë e A thua dhe ti e një mendje me këta djelmosha? Qeta vendos për gjithë shka. Miqë dhe lija! Miqë dhe lija! Në i latë gjitha në mesë.
thash që ky gërshet duhet prerë. Ky gërshet më shot të qëndron shumë bukur. Ja dhe kjo luftë botërore mbaroi. Së shpeti do të kthehem në Francën time. Së bashku me kujtimet e kësaj darke. Natyralman, njeriu ka nevojë edhe për kujtime. Generali Bashleni një tryez me komit. Me gjithë se erojt akoma nuk në kanë ardhur, unë mendoj të nisim u vërturën. Ale vëtër sante, gëzuar, komandant. Më fali, ju jeni i bindur se Azem Galica do i përgjigjet e ftesës suaj. Pse ju dyshoni? Ardhja e forcave të mia këtu e rrezikon të ngjarje. Pikërisht kjo gjë do ta detyroj atë që të vi këtu. Veç mos harroni se keni të bëni me Egërsi Ramalesh. Nuk e besoj. Megjithëse po të ishte kjo misioni im do të jem i lehtë. Po kam përshtypjen, komandant, se jeta, historia ka imponuar këtë popull që ti të ka qitrim. Jeni te për i ma gjepsur pas tyre, general. Atëherë dëgjoni këtu, komandant. Si general do preferoje me te për një latë të rrimë dhe të zgjuar si Azem Galicën. Po ju mos u shqetësoni. Son dhe këtu unë jam në pozitën një përfaqësuesit Atlantës. Dhe si tjil jam i detyruar të influencoj të Azem Galica që ajtë të heqi dorë nga luftën. A i sigurisht jesh një hero, por një kosisht është edhe njëri. Dhe si tjil unë shpresoj se dëshëron të jetoj. Nëse dëshëron të bëjtë lumëtur atë zhandarkun e ti. Unë do t'ja premtoj këtë jetë, po në nënkijen tuaj, dhe ju do t'a provoni. Kështu po, por... Ekziston kam... një fjale urt, komandant, që thot, mund të vrasësh me plumb, po mund të vrasësh edhe me pambuk. E, në këtë rast, unë jam me të parën. Plumb i bën zhurmë. Dakord. Kështu pra, me gjithëse ne nuk ram dakord, sëri shumë morën vesh. Kjo është edhe forca diplomacisë. Tani, do më falni një minutë? Ju lutem. Diplomacia në këtë rast është e tepërt. Më thërisni atë bujën me sy të lidhur që pret në koridor. Shpejt. Ai flamur shqiptar që valë vitet është turpi ynë. Më saktë është vdekja ime, po unë nuk dua të vdes. Dëshëron të ulesh në vendin e një generali? Jo. Këtu pas pak mund të vi Azem Galica, mos u tremb. Atë sy që humbe nga dora e ti mund të fitosh me të dy sytë e ti. Pas bashkëlisë, e kemi radhën të agostisim ne, më saktë ti është detyrë. Do jetë mirë njohja për bukën e ngrënë. Është rrezikshme. Tërë qyteti është mbushur me forcat e ti. Edhe flamur, edhe flamur. Pasi të bjerë Azem Galica, do bjerë dhe i flamur. Është rrezikshme. Ti du ta kishe bërë me kohë. Që kurse jetoje me thënë ato guvat me lagështirë. Ishte letë për mua. Ai kurs më besoj plotësisht, do në kurs mundet të ngrej koburën kundër ti. Pas shpinë ta kishe bërë. Shpinë ai kisha që miqë sa që... Nëse po më qëtit sonte, mos valojo buka e misër që ke ngren me të po bën reakcionin e saj mitologjik me ty. Buk shkelje? Zdoa të mjëllë shprikë. Si urdhëron? Ky rast ideal që na sjellë generali kalimtar Bashle duhet shfrytëzuar. Ai kaq mund të bëj për ne. Ai shtiret si simpatizues i tyre, megjithëse unë as këtë se besoj. Nuk më lejojnë ca fakte për të besuar, sepse nëse këto të duhen ty, ti je njëri praktik. Sonte vepro. Si urdhëron? Do të gostis, o Azem Galica. Do të gostis edhe ty, drenushe. Ua kam borç. Njëherë zura një drenushe dhe ua dërgova grua se fëmijët zbaviten me të, kurse ty do të qoj në ferë. Dëgjon, në ferë.
Vjen mirë, komandant. Që tani ju shikoj të gëzuar. Pa para një banketi si ky nuk ka si të ndryshë generalin. Ka ardhur Azem Galica me të shoqen. Le të hynë. Tu një tjetër. Faleminderit, po armët si heqim. Këtë zakon ne e kalon i sa boletini. Si të dëshironi ju. Jeni tepër të lirë. Ju lutem, urdhëro. Nuk e dija se keni ftuar dhe të tjerë. Çdo gjë në këtë darkë është për nderin tuaj. Zini pak. Fundi një lufte gjithmonë mbledh rreth tresës aleatët, që ata të topin gotat për fitoren. Jam shumë i lumtur që ju përgjigjit ftesës sime. Le që ata që i bashkon lufta nuk mund të ndaj asgjë, as edhe një vend. Atëherë, për fitoren. Me gjithë se ky urim nuk është fort i saktë, zoti general. Këtu ende nuk ka një fitore përfundimtare. Gjorsh, për sonde jeni lirë. Kam dëshirë të shërbej vetë miqve të nderuar. Më lejoni që edhe një herë t'ju falenderoj për ardhmën. Me zotin Azem Galica jam njohur në një çast kritik betejë. Ma në mos gabon pikërisht atë ditë ju zut shtabin e regjimentit austriak. Ju them të drejtën, nuk dija ç'po bëj. Ju ndolla pepas në rrethana krejt të papritura. Por ne u kuptuam shpejt. Zonjë, jeni lumtur tani pas mbarimit të kësaj lufte? Për ne lufta nuk ka mbaruar, zoti general. E ngostin e mikut, si do që t'jesh, duhet të regohesh e lumtur. Ja një përgjigje e zgjuar dhe e bukur. Keni fëmi? Po, e kemi një djalë. T'ju rroj. E fëmijet. Fëmijet edhe lufta janë ty përjashtime të vrashtit. Tek ne dy gjëra që kanë bashketuar gjithmonë, zoti general. E besoj, zonjë. Vendi juaj ka disa cilësi tepër originale në këtë gatishull. Unë nuk do të çuditesh asikur të dëgjoje se gratuje në kohë lufte lindin vetëm pinjak. Zoti Azem, tani sigurisht që do t'i ndroni këto rroba. Jo, ndoshta asnjëherë. Ashtu? Edhe ne kemi patur një grua të veshur me rroba burri. E quanin George Sandy. Edhe ajo ishte një luftëtare, por jo i pushkës, por e pendës. Dhe si e tillë ju imponua historisë e Francës. Lumë si ata popuj, komandant, që kanë filluar ta kuptojnë gruan. Si shumë lartë po më ngre, zoti general. Nërsa unë nuk jam, veç se një grua te për e thjeshtë, si të gjitha gratë shqiptare. Ti më shoqi i përkasin të gjitha. Pe i për modeste, më dëruar, pe i për modeste. Përfitoj nga raste, jam shumë kurios të di për sanafidhën e jetës suaj në këtë ullë heroizmi. Ose më sakë, mund të më thoni, si veshët këtë robë? E thjeshtë. Ne nuk njohim tjetër udhë veç kësaj të lirisë, që kur lindim e gjerë sa vdesim. Po tani shpresoj se fati do t'ju shpërblej për tërë ato që keni bërë. Nuk mund t'jeta që pa shpirt. Më lejoni t'ju uroj me gjithë zemër, të jini të lumtur dhe të rrisni fëmi të bukur. Ju faleminderit, me gjithë se kjo është tepër e vështirë. O jo, të rima si ju nuk mund t'i përfituroj ndryshe, vetëm se të shpërblyer nga fati lumtur. A kush e di se e adhuron edhe populli juaj? E kam dëgjuar se këndon plot këngë. Populli im ka një adhurim të pafund për çdo që lufton për lirinë. Dhe për çdo që e respekton lirinë e tjetrit. Ne kurrë nuk i kemi rënë në qafë lirisë askujt. Këtu s'kemi ardhur të bëjmë histori. Për dikë historia është e idhët fort, vetvetiu. Nëse, më duket se nuk u tha ndonjë gjë që të cënoj njëri. Më thani, po nuk ka përse të mos mirë kuptohemi këtu. Këtë kemi dashur gjithmonë, zoti general, por çdo s'pas ka drejtësi. Këto fuqitë më dha vendosin gjithmonë në dëm të të vegjëlve. Kështu dhe me 1913. Për këtë s'mund të mirë kuptohemi. Edhe Franca ime, zoti Azem. S'përjashtohet dhe ajo.
E di, Liri, Barazi, Vlazrim janë një flamuri moqëm i saj. Që ditëm edhe më vjen mirë që edhe ju të dini për Francën time. E bo, i kemi edhe ne ca njerës të ditur e të shëtitur, të cilët ditë në udhëheqin fort mirë. Po kalojnë caqet e një banketit vogël. Besoj branda këtyre mureve ka mund aq forë sa ti caktoj caqet, edhe jo kusht tjetër. Më fani, zoti komandant, ku të cënuat? Po janë një farë mënyrë, zoti Azem fiu Francën time dhe unë sëri shqeshe. Dhe sëriqem, zoti general, nga këto që thash për ato fuqit mëdha. Ndaj ne shqiptarët kemi vendosu t'i dalim zot vetë son. Nuk u përgjakë me austriakët e bulgarët që të robërojemi tani. Më fali. Gjëtësoni, zoti komandant. Gjëtësoni. Dhe ju lutëm shumë, mos në e prishni këtë mprami. A, zoti Azem? Ju lutëm pranoni këtë dhuratë modeste nga generali francez Bachelet. Një simpatizues i juaj, i sinqert, personal. Faleminderit, zoti general, po mua m'pëlqen më tepër pushka. Ashtu, pse? Kjo shfati takon së djeshmes dhe unë do t'a ruaj si kujtim të së djeshmes. Por pushka sot ka më tepër vlerë. Duhet luftoj me të njëjtën armë që kanë edhe armiqtë e mi. Po pas një fitore si kjo mbi Austro-Hungarinë, nuk është ullës që edhe pushka të gjej prehi? Pushka nuk mund gjej prehi për deri sa populli ende nuk ka gjetur prehi, zoti general. Populli? Populli është një tonë kaotike, zoti, asë një ma i dollhequr të rejtë. Kështu thoni ju, mbase edhe ndonjë tjetër këtu në këtë darkë. Por dijeni, zoti general, se populli ju është vetë udhequr gjithmonë drejt lirisë. Për të nuk ka rëndësi emri njerës apo tjetër sushtri. Ai ka kthyer pushkën çdo armiku. Pa nuk kemi mbledhur këtu sonde për të festuar fitoren mbi armik. Po çemri vini ju atyre që pas kësaj fitore për cilën ju ngritë dolli, na kthyen pushkën, na vranë na pren. Vall, ju nuk e shihni flakën e kasolleve tona. Nuk e nini dhimën e Kosovës. Zoti Azim, jemi mbledhur sonde këtu për të festuar fitoren mbi Austro-Hungarinë dhe jo për të rishikuar disa probleme të konferencës së ambasadorëve. Ju rikujtoj se kjo konferencë shpreh vullnetin e fuqive të mëdha. Kur është fjala për vatanin, vullneti i popullit qëndron mbi vullnetin e fuqive të mëdha. Nuk u kuptuam, ndeshje të them. Ju nuk mund thoni asgjë, zoti general. Këtë mund ta vërtetoj zoti komandant. Ushtarët e mi luftojnë për tokën e tyre. Aty ku bukës i thon bukë dhe ujit ujë është tokë shqiptare. Vetë toka nuk e duron tokë. Ju nuk e njihni historinë. Historinë e saj Kosova ka shkruar me gjak. E përsëri me gjak do ta mbrojmë nderin e saj. Te ti e di fort mirë. Edhe i gjak i bogës, rrugovës, plavës e gucis, nuk ka përshkuar dëmë. As vikam atyre dhe jetra grave fëmijëve që ju i masakruat. Ato e bëjnë histori. A, lutëm, zoti Azem, mos atakoni njëri tjetër. Zoti general, ju deshët vendosnit në një tavolin dy armiqë, gjë që zbëhet kjo. Unë kërkoj paqe në mesjush, për hir të Kosovës. Kosova është e jona dhe ne dim të mos e lypim, por të tafitojmë atë, zoti general. Historia na ka treguar ne shqiptarëve se për të mbrojtur Kosovën nuk ka rrugë tjetër, veç luftës në përmale. Në falni. Oh, jo, zoti Azem, ju lutem, mos u ngrini, mos na prishni këtë mprëmje. Zoti general, ju e bëtuajnë. Tani u ngritëm edhe nuk kam më kuptim që të ulemi përsëri. Lam të mirë. Bashk do të shihemi përsëri. Lëshoni, hapi më rrugën. Azem Galica. Ushtarët sërbe ullën flamurin tonë nga shtiza dhe hotelit Skënderbeg i vunë emrin Car Dushan. Ja, kjo është historia që dikujt i vjen fort e hidhur. Ju thash, zoti general, se lufta ende s'ka mbaruar. Gjak për gjak, e vdekje për vdekje. Ty të nxehtë të mbete, moje urua. Në vend të fëmijës të pata gjithë jetën. Besniki që ndruam njëri tjetër. Apo s'do të të themë si një grua besniki. Një se ti e ka në dorë edhe ajo nusja Azem Galicës. Por pushkën e dorën e saj po gjëmon,
ajo po lufton si burrat. Po çpada un me atë grua? Mos i hyra kot në hak. Ajo me të vërtet po lufton. Ka të drejta Zem Galica, duhet bashkohemi. Ndryshe ky qen krail do t'na haj kokën. Kosovë, Kosovë. Prapur obrove me gjithë gjakun që derdhëm kundër austriakët. Por s'do të lem të tillë, jo. Miç, ka ardhur kryeplaku jo brisë dhe kërkon të bisedoj me ty. Ledvi. Aje, miç, Delia. Ajde, o burri dhe, ajde. Aje, burë. Një tjeto, miç. Aje, si je. Falem nërës. Tri dhe një, miç. A ishtë duhan burrësh kjo jo grash. Me detë, me detë. Përse me detë? Do të humim përsëri Kosovën. Bol dhe erdhëm gjak me austriakët. U të svilit kjo poplë shkret. Mjaf në omiq. Me kraj liz, bad luft. Do të humim Kosovën, the. Ne që u përgjakëm me te, do të përgjakemi përsëri. Si ku të zonë të mi thua shto fjallë? Mos unë zë, omiq, mos unë zë. Unë erdhë për shumë punë, edhe për ca halët e mija. Qëfar halësh? A Zem Galica e ka kapur keq me mua. Më ka qu haperm për ndynja tjetër. Pse? Qi ke bërë? Hiqo përbes. Një natë që edhe a Zemit pokalon dhe për me skatunit tonë. Diku shqelloj me pushk. Pas pak erdhen forcët e gjendomeris. Mirë bo a Zem Galica kujdonë se gjellova unë për lejmu gjandarët. Nga kjo, përbes nga kjo. Ti vetë. A je për lyër me këtë punë. Për atë miqësi dhe të parve tanë, jo. Pa mu më duket se veta Zem Galica është përlynë punë të liga. Ma e gojë nërburë. Pa thonë se është i shqitur dhe Italia. Këto ditë është takurë me ca gazetarë të huaj. Do lëvë djejnë dhe i polëftonë. Po ndorën të ndo miqë dhe lija. Jebi funë vujtit të këti i populli. A Zem Galica po vret njështë të pafashëm. Dhe shqiturve, miru apënaj. S'pa dhjetë se kush është i shqitur. Jenë nga të ruar e këto fije. A e marrë veshtë. Qfar? A Zem Galica me të shoqin u shtrunë me një sofrë me një general francez. Jo. Me detë për ne. A Zem Bejta, a Zem Galica ta pa shërrin të Andrenica. E shau se s'po djenë mirë. Unë pa i kjo miq. O miq, ta kam sill djalit më bosh luftar si veten, se ti po lufton për këtë tokë, si thu. Mirë. Dhe vereni dorën zemër për këtë Kosovë, e mos unë zeni gjakre shtatë ku vend me njërësit e krajlit. Si? Qështë këtë ku vend? Pse? Nuk di gjëti? Po ata po vinë të konë këtu në lugin e zanave. Qoti, pra. Po ata ty du të kishin thonë të parit. Po e Zem Galica që dhe gje po e bënë me kokën e vetë. A ju shkaktarit i gjitha vujtjeve tona. Po, që po me ndonë, miq? Apo më lenëre hatë në halin time. Po mirë, miq, ndorën tënde. Kurt! Për cilë e kërë e plakun, dhe ati djalit jepi një pushkë. Po, miq. Një tjeto, miq, Delia. A Zem Galica i shqitur. A bën vaki kjo punë. Miq, kanë ardhur shumë njerëz e kërkojnë armë. Ti armatosim. Pa popullin do kishim vdekur 1000 herë. Duhet jemi me pushën ka për balë sërbit, më thanë. Bukur fort. Disha kanë ardhur me shotën. Me shotën? Po. Përse? Po nuk po di ma gjatë. Mirë se rini, burra. Mirë se vjenë, shumë. O miq, e fituam këtë betejë së bashku.
Ju e fituat. Ne po rrim. Ashtu ju përshnojta pa të keq. Kraj li këtë do që ne të mos merremi vesh. Edhe këtë e dim, s'ka nevojt na e përsërisim. Noshta ne gratë veç të përsërisim, dim. Shko e shot në punën tënde. Kysh po më thua kështu, omiq. Po unë ty po të kërkoja. Përse? Njerëzit e krajlit po vim për bisedime. Bugur fort, shko ti me Azimi. Azimi ka shkuar të takoj Hasan Prishtinën me ngutë dhe po vënohet. Ata po mbrin. Shko tjetere. Po duhet t'jesh edhe ti, omiq. Këtë tjerë. Mos më lekështu, miq. Shote Galica! Lale një burë, lale! Shote Galica! Besë kamra! Ndale burë! Da korite e pa besë! Dale o djallë njëherë. Si është kjo punë? Da koriti motë rajon. E patën fiur në istokë dhe në amorë në gjak. Ajo mran besë o djel mosha dhe ta shkoria e saj bjen bi mua. Shote Galica! Zotë mi motë rëndonë nuk pëndë bëhet njërë kjetë. Mran besë! Da da shotë. Mos u tremë, moj vajzë. Ta shpër turpin të në përgjigje mund. Shote Galica! O një për e mi. Jam dhe unë tu. Së të pabër, daj. Malkuar qofsh mu imbesë. Qysh kështu? Si mi koritur kur? O shot, s'ka nevoj ta marrë ashtime mbrojtë duke qenë në këtu. Ajo mua mu drejtua. Dhe shot. Nuk të lëshoj, jo. Po kërkon gjakderdje. A i di regullin e qeta vetona. E di mirë, gjakderdje nuk po lypun. Shot e Galica, lëshoj së të bërë qek! U një gjatë armë! Edhe ju! Shot e Galica, për herë të fundit për them! Këtu së do të prishojnë këmba, të fanë bërë mua shosh më pashe këto tjetër. Iki më mirë me një turp se sa me dy. Me gratë s'bet luft. Miq Delia! Pana serve po vjenë. Më më ka zemë Galica shumë. Këto bisedime u miratuan prej ti. Mund fillojmë. Jo, presim se. Një trimi si a i falet një vënese vogël. Kështu ndodh shpesh të bisedime, dikush vënon. A i nuk po vënon qëllimisht, dhe ne nuk kemi ka me unë. Presim, presim, a i do vi. Filo, thuaj që ke për thëmë. Qo shumë gratë armatosura për rrëth. Ky vend pas ka emër të quditëshëm, lugina e zanave janë gra apo zanë? Edhe gra, edhe zanë. Quditëm, ka që lirit kënë gratë në këto anë? Jose një rast edhe pranohet, ja, bashkëshorti Azem Galicës sot ka ardhur të përbisedime. Gëzohem që mi i petrasit a shohë. Këtu nuk kemi ardhur për të parë me njëri tjetrin. Fole dhe lëri gratë shqiptare. Si mund t'i zësh në goj ato kur di për krimet ndaj tyre? Ushtria jonë si le të mirë, së përgjigjen për që bëjnë kaqak të malit mes tyre. Por të mirë, din. Ju i ndërseni. Ne nuk jemi kaqak. Ne luftojmë për lirin e vatanit. Për drejta tona. Ju i kapni njerëzit tanë, ju ndroni fen me forcë. I qonin kish. Juve një kapicën t'u imbi krye. Ju i ndroni emrin. A jo e nderuara bashkëshorte Azem Galicës e luftare shquar. Ka qakve në skemi pse tua kemi nevojnë, ata si duhe në skujt, edhe ne i luftoni. E dim se si i luftoni. Zonjë ndëruar në... Nuk duat më thoni zonjë. Ju sjell për shëndetjet simpatizuset e krajlit, pa përfilur që ka ndodhur mes nesh gjertani. Luftuat bashkë me qeta tona kundra Austro-Hungaris. Një meqësi u lidhë këshu vetë vetë ju e duhet të ruajmë. Krajli e do sinqerisht Azem Galicën. Si mund të duen ata? Kjo është gënjesh veten, ose të dua është gënjesh të tjerës. Zonjë ndëruar në... Mos më thrisni më kështu. Luftëtare ndëruar. Kjo jetë ashpër mali, nuk shohët ju këtë bëra i të ashpër. Besoj të mirë kuptohemi. Disa personat të inspiruar jo drejt, vazhdojnë të provokojnë gjak derdit të panevojshme. Duket
bëjnë punë dikujt tjetër. Italia ka synimet e saj mbi Shqipërinë dhe mbi Kosovën. Tani që së bashku i shporëm austriakët, duhet kuptohemi. Ne i shporëm vetë ata dhe ju erdhët na pushtoni. Nuk jemi përgjakur për hesap të krajnit. Me qeta tuaja, kemi pasur vërtet marveshe, po ata e shkelen. Tani na keni kthyer pushkën. Ju qëtë bestyre. E nderuar e bashkëshorët e Azeri. E drejto, i dërguar i krajnit. Mos kërkot na hedhësh hisyve. Është në interesin tuaj gjëshka që them, të popullit tuaj. Ju sjell dorën e krajnit për paqë. Ktheuni gjallonit të mikpritni se gjithmonë kulla tuaja. Mikprejse i cili në shtëpinë e ti. Pushkët nuk i lëshojmë. S'duam dorje prej krajlit. Folni edhe ju burra. Kosova gjithmonë ka pasur burra. Çfarë do të thuash o kryeplak? Që unë të mbyll gojën? Vazhdo shotet të lumt goja. Nejse, nejse. Më pëlqen të flas me shotën. Nuk është vetëm e pushkës, jo, vazhdojmë. Tani shteti ynë është bërë një shtet modern. Me levi partijish, zgjedhjesh, me të drejta për cilat ju do mbeteni të kënaqur. Parti tuaja. Një turigan. Ju më kuptoni, duam qetësi. Drenica Krynice është dhunë për shtetin tonë. E tillë qoftë gjithmonë. Po mi shprehni kërkesat tuaja cilësisht. Në cilësisht ua ka thënë gryka e pushkës. I doni dhe me fjalë. Po ua them. Të ndalohen vrasjet, grabitjet, djegjet, plaçkitjet kundër shqiptarëve. Të lejohet gjua shqipe. Të ndalohet ardhja e kolonëve sërbe malazez dhe të bimi i vendasve. Të ndalohet internimi dhe burgimi familjeve të luftëtarëve. A zonjë, këto janë të rëndësishme për të madhe, por jashtë kompetencave të mia, më kuptoni, kam më pak në dorë. Atëherë, pse keni ardhur? Folni edhe ju burra. Ky për të mirën tonë ka ardhur. Po të mos e humbim një rast tillë. Krajli po bën lëshime. Fort bukur foli. Edhe s'kemi ç'themi tjetër. Po bëni shaktar të vujtjes të këtij populli, ta dini. Populli e di kush është shkaktari vujtjes të tij. Dhe ju mos u lodhët në mushi mendje. O bek, po na merrin qaf, po na merrin. Mesa sho, ju nuk po e përfillin fjalën time. Edhe me bujarin e krajlit po silleni fort të mos mirë njohës. A i dëzëmërohet? E njohim bujarin e ti. U thinja me pabësi tuja. Koha do ju mësoj se nuk keni rrug tjetër. Do i kujtoni këto, por do t'jetë tepër vonë. Ne tani dhe me shtetin shqiptar, kemi marrëdhënie shumë të mira, s'do jeni më mbështetje. Gënjeheni. Shqipëria është gjithmonë me ne. Prej këtu ne nuk i kim për pavdek të gjithë. Nuk presim dëshira tona t'i plotësoni ju. Egërësia dhe velpëria juaj nuk nje kufi. Paqja juaj do t'jetë për ne litar në fytë. Kështu po vritni popullin tuaj që e do paqja na i do t'u dëmoj për të. Se kemi gjakun uri. Urqi, burra, urqi. Pazem galit të zhut fillonin bisedimet. Filloj të ishte edhe me zem. Ajo e bëra këtë gabim unë tani me këta sumer ka vesh njëri. Zdin që është politika si harbut cilën. Si. Qen kemi harbut, e? More, shti bëj se kemi një zakon të forë se pa shabukën. Zonjë, me gjithë se sumuarën vesh, kidi një rësin të më siguroni këthimin. Nuk të preku, shjo. Për cilëni. Du një tjetë. Njerëzit e shquar vënohen për vinë. Shkaktar për vonesën janë gjandarët uj. Si ka mundësi kjo? Ju si duket i pas keni zbrazur gjithë fishekët. Por sarit e mgjërë, tani që erdhët ju... Ato që tanë shokët e mi, janë edhe fjalët e mija. Jeri tash ka folë vetëm shota. Ja, folëm gjithë, ja vetëm aja. Ta, mirë, bërë. I thuaj krajlit, se ne shqiptarët nuk dim të vrasim prapa shpine. Nuk duam vetëm një drenis të lirë, po të gjithë Kosovën. Si urdhëron, zotja Zem. Doja për cilë me besti këdi. Po flisi, më në shok. Unë nuk erdhe të amarë fjalet nga goja. Mos jeni grindur. Gjak të të si a humbica. Në gjuajti harbuder. Në të shpik nuk u morët vesh. Në të gjithë, o Zem. Gjak në zetë. Po, duhet gjakftovësia që të mos ta thoni gjak në zetë. Ky e humbi gjakftovësin i pari. Ska gjë, tregoj harbutrin e vetë. Fol, po dëgjoj. Zoti Azem Galica, krajli ju respektonë dhe sa ju me... Ato drudo. Edhe me ju s'po mene mi veshën. Le që e humba shdo shpresë, kurse ju shoj gjakftovët e pa interesë. Si. S'po ju pëlqen as gjak të fësia? More,
Kjo puna juaj nuk merret vesh, drillni bishtin si ajo bushtër e keqe. Apo jo, miq? Me sa mëzi. Largohemi, po zemërimi Krajlit do bjerën mbi ju 2 fish. 10 fish, zemërimi ynë kundër Krajlit. Atje, qka në kështu që nuk e në sinë? Hajde, më Loke. Hajde, e forë, hajde, hajde. Hajde, hajde. Hajde, me gajret, më Loke. Hajde, hajde, më i motër, hajde, hajde. Ajkun, hajde, me drimesh. Hajde, Loke. Rofsh, më shqik. As në kone, ma gjerpashës kjo s'ka bërë vaki. Zemrën e fort, Loke. Hajde. Në shokës na e gjithu në këtë ditë zetë. Kur s'do të harroj, më i bi? Me gajret, Loke. Po që keni kështu me Loke? Qërë që s'kjo gjë me këvaj? Të gjithë pa më të merë mësy. Hajdo Loke, zemën gurë. Malkuar qofë shokrajl. Gurë e shkëm për këtyre bjergëve raftën bëty si hak. Për këto dje pa që na i lebosh. Për burat, djent e fëmijët që na i vrat. O Loke. Si mundet të bëjnë njëri u kështu abi? O Loke, po mos ja bëni qefin armikut. A i këto do që nejt në mbuloj vaje gjëma. Do të marrim hak për këto djepa, për të gjithë djepat e Kosovës e Vedrenicës. Hajde, mokra, ngrejeni kokën, bëhuni burnesha, zëreni se ishin luftëtar të qetave tona e u vran duke luftuar me armikun thikëm thikë. Ajkun, po ndimoj ato gratë atje, që kanë kështu që nuk pushon? Ku po shkojmë, o gra, po marrim borqet në kra e po shkojmë në marrë. O të mërë, o kobi që rembi ne, pa i patur kujt faj obi, në tokën ton, në vatanin ton, në të dritën ton. Po, Loke, në tokën ton që ne nuk do t'u alëshojmë kur. Po prap do t'kthejemi të kula të Loke, e do t'i bëjmë treja flak, me kulmet ngrehur sërisht. Mbahën jo fisnike, bani qka për ju thot shota, edhe azemit ju do t'shkulla për të tretën herë, pa ja lëna azemit për mbat burnesh. Hajdo, e t'i t'lumë të goja me ajku. Motë. Asë po në një. Cimë. Nithë. Po qyshe dhe ju këtu? Më nuk ju njoha pra. E kush mund të në njoha, motër? Jemi bërë për t'ju dhimë thurgurit e drurit. Së po njohim vetën tonë. Zëmër ngurë, Nithë. Apo më një gjonë? Ta shë keni për detyrë të më një gjonë. Po, mëri, motër, po të një gjonë. Ti e kape pushkën me vakë, thoshotë. Kishe të drejtë për besë. Edhe ne duhet ta kishim bër këtë. Po nuk është von kurrë Nif. Na për nerin ton po luftojmë. Edhe për ne nuk ka rrugë tjetër më shot. Qysh tash e dua një pushë në krah. Njashtu cym. Do të bëjmë derman. Ajkun. Hajde, kaloni atje. Do të ndajim zjarr. Hajde. Hajde. O zot. Ngriu. Gjer këtu duro loçko za. Oj! Jo. A keni një pushë për mua, more? Ku po shkoj kështu? Të kthehem e të vras sa të mundem. Ku po shkoj kështu? Qëndroj bi. Qëndroj motër. Do të marrim ne hakjotin. Me dhe të trem ka ky djep bosh. Ky djep bosh është më i rënd se mali që i qevit. Ajkun, unë po shkoj ma than shtekut. Ndizu një zjarët në vjarë. Kujta është kjo fëmi? I shocë. Pas kanë fëmi? Po. Djalë? Po.
Kjo rroj. Po ti, Manqik, si e kemi? A i kun? Sa i ndjak e shoto sonë, ma i motër. Pas ka si një motër të mirë. A i e martuar? Jo. Ne me shotën u rritëm bashkë. Por fati ju në që tjetër. Ta shoto ku am prap me të. Fiu pas ke bërë shoqe ma i mirë të një. Mirë shota, po ti, Manqik. E me loke. Edhe unë si Drenica. Si kjo Kosovë. Me fat të trazuar si ato. Morën gjak një burë dhe vesht të kshota munda gjestre. Si që pëmshi. Kanë bërë vaki këto gjithmonë. Ba e vete me qik. Pa shote Galice nuk do t'isha e gjallë. Moj gras, po më duket mirë kësë mund. Oh, me dhe dhe kona të du. Ingrata shotë. O Drenice ngrat, ty me flak po del nga të kataranët, që ndromoj në antrim nesh që s'na le kur vetëm në ditët më të vështira. Po ne, qysh mund të lëm ty kështu? Na i bëj halal të gjitha me nën zëmërlua nesh. Duam të nashfarosin të gjithëve me robe me fmi me të pare të mram, na fshin nga faqja dhe ut. Ty me flak po dem nga të kataran të Kosovë. Turmat shpërngullur ish me boqen kra, gra e fmit të me ruar të përgjakur të mërdhir. Edhe plava e gucia po digje nanën tjetër. Edhe ajo malsi e Gjakovës trime e bujare që na u gjetë, e na është gjetur gjithmonë. Që vikama jonë vlaznore e ka quar gjithmonë në kam. Edhe tash, përna ndimon, përna strehon, përna mban me buk. Eh, ty të nefshat mirën, mëj malësi. Mirën a ke majtë 12.000. 12 vetë më e vogla shpi. Kosovë, nuk të lëshoj mi o moj nanë për pavdek të tanë. Shotë. Më falj. Më falj, o bi, që vajtova aq pahishëm. Por jemi gra, o bi, e zdurojmë dot. Po ti çka po bën këtu vetë? Po vështroj Drenicën. U mblodh një lëmsh në gryk. Jo, bi. Mos të shohë mua këto sytë për lotër. Shpartim dhe zemër, besatash po t'ja pundi. Hajt, bi. Sa hishëm të rika kë kapur që i barë të bi. Ky gërshet i fjetu. Sa vjet ka pa u shpleksu një herë o shote nëmës. Do të vija jo ditë që të shohi shumë fëmi në kull. E ta shpleksi shatë gërshet shdo darke para se të bish. Këtë gërshet luftrësh, trepta. Ky gërshet qoftë litarë në gryk për të gjithë armiqët e këture trojeve për jetë. Drenica do të rojë, prap do të kthejemi atje ashtu si shna theti shpar. Edhe Kosova do të rojë. Ajtë bi, qovë sokoleshe në nës. Po, loke, do të kthejemi. Ti shkote zjarri, unë një tash po vi. Sokoleshe, nëmë, sokoleshe. Nënës, vaps, mas, ju, zëmra, që të kanë si, që janë këta djepa kështu? Nuk ka kohë për një nullë, jo? Miq. Ti që nge moja ikun. Që nge bërë zanë mali, e? Dhe që nge veshur si burë. O miq. O miq Delia.
Ndalë një herë o buri dhe u të veçana halin e grave të shkreta. S'po di kujtja qaj halin ma përpara juve po vetësime. S'po ndalon, ha? Eu, po, të kam thyër buk ka qerë me këta duar, bre. Apo s'më njohë? Ti kam vajtuar meshkujt e vrarë të shtëpis. Gjithkush në këto anë ndalon për mua si për një burë të vaktit, se kam qarë trima, gjelmosha luftëtar, dhe valjet e mija ka rënqethur gure drue jo manjerës. O, s'të njohë, për këtë djelë që përëndoj dhe dolin nesër përsëri në Kosovën tonë, s'të njohë. Vaj ke bërë vërtet, por burëresh ke qenë, edhe burëve të zemrën ua ke bërgur. Vaju të motër ka qenë si kushtrim për luftë. Por tash, s'di pse u likështova ka që shumë më miqë, edhe shota më foli. Ka të drejtë, këta dje pa bosh mi lujtë në mente kokës. Pse, bosh kanë mbetur këta djepa? Vetëm djali Azemi dhe një tjetër. O, paske të drejt, djepa bosh. Ata kanë frikë edhe nga fosh një tonën djepë. Cili është djep i shotës? Ky këtu. Nuk është i qmir. Përbes fort keq, gjumi se mori fare. Hajde, largohoni. Mos e rini ashtu grumull të koka, sigur i ndilni keq. Po që duhej bre ky fëmi në mes të luftës. Mos e thujat fjallor, miqë. Gjithkujt i duhet fëmija, miqë. Në luft i ka rrit kjo Shqipëri gjithmonë fëmijët, brez pas brezi. Mos e rini është të grumull të koko, ju thash. Ajo, burri dheut, fol një fjallë, apo je i zemruar me mua. Më thirë edhe ti njëherë me emër, o miqë të lija, dhe përbes ka për të muzgjatur jeta, ka për të haruar të më marë plumi. Kur të thret fëmija si kur të zgjatet jeta. I kam dashur gjithmonë fëmijet. Por jetë më iku malit me pushk në dorë dhe fëmijet nuk arritën të më thërrisni në emër. E kam këtë copshke të tirë në shpirt. Qorë, buri dheu, se paske në rëthuar gratë. Apo të gjonë se që bëhet ordjallit. Hajde pra qëkëm në luft. Ta marim hakë së bashku. Një mi prita i kanë gëjtur jetë zonë. Qorë, he burë. Ajdi gjallë, ja të kaloj në vjetra dhe një cak të lidhë në pranga. Idi gjallë. Idi gjallë, kjo zhurën për mua është këmë. Pak, pak kemi bërë, pak e nuk dim shtë bëjmë më tepër. Ja dhe drenicën e dojgjëm. E përsëria ta nuk e lëshojnë pushkën për kundra zi revolta e tyre shtuar. Kjo me bindi dhe më tepër se pashdu kur Azem Galicën nuk kemi bërë asgjë. Të dija trim, përse i shdu këta jo buka që ke ngrënë me tëtë pas ka përishur jo stomakun për të qka më rëndësi. Atentatit dështoj, e kjo i arritë më tepër lëvdin ati. Ju ka qakët nuk e vleni askojtë. Në qovë se ju më honi gjithë shkanë bërë për ju, më mirë prenoj plumën që më zdëgjoj më fyre të tila. Që the? Ato prita që më ngritën e Zem Galizës e Miç Delizi janë djerëza dhe gjaku im.
O, nuk e di pse këtë zhurmë nuk e dëgjoj dot më. Këng, zoti komandant. Edhe ky motiv nuk është shkruar pa gjak nga ime. Dëgjoj. Me distyre prangat e miqtë të lisë kërcasin më shumë. Me gjitha të azem nga lica jeton. Dëgjon. Jeton dhe jeta e ti është vdekja ime, po dhe e jotja. Kemi akoma shpresë. Çfarë? Miq Delia. Fol më qartë. Miq Delia, megjithëse i dënuar me vdekje, ende s'ka vdekur zoti komandant. Ti thua ta blej Miq Delin? Jo, më para. Po tere? E mora vesh azem nga Liza i vrau djalin kryeplakut. Jo. Kryeplaku ja la në besë Miq Deliz. Mjaft, mjaft, mjaft. E mora vesh. Te i zbëre gjë tjetër vetëm se më nxitë një mendim. Që unë po e bluaja në kokë. Pak më partë qërtova tani ama që burë sa të falenderoj. Më thirë kryeplakun shpite. He, kryeplakun? Si u dhëmë. Oh, kjo zhurmë nuk është më torturojnë se për ata se sa për mua. Oh, Zotë. Nuk di që kam. Mbas e frikë. Po nga kush? Krajli pret rezultatin e punës son për Kosovën. Po vallë vetëm nga Krajli kam frikë. Ullëmi. Mushullimet e mija, i dashur. Të vetë Krajlit. Ne do të marim hak për djalin tuaj, por edhe ju nga na juaj... Unë zbëj do të gjë. Desha të them, azem Galica duhet hequr qafe. Unë kam zidur një njeri që është i gjak me të për të vra. Por si shduket kjo është e pa mundur. Si? Edhe ti gjukon si disa afrikaman që besojnë legjende me gjithë se nuk ju vëfajë. Për dërisa dhe ushtarët e mi kanë filluar të besojnë sa i është një dragua që se ka plumbi. Bile disa kanë arritur deri aty sa të një renduat lartë për para saj klithme vërterën që se o prita zem Galicën. Ajo klithëm nga ka prishur gjumë. Pra ndaja i komit duhet zhdukur. Te mbroni gjithë mileti, dhe jo vetëm tu, po derin Malsi Gjakovës. Malsi Gjakovës te? Po, ka dhe më. Ata kanë ngritur një komitet për mbrojtjen e Kosovës me qenë në Shkodër. Kje drejton Hasan Prishtina, Bajram Curri dhe Hoxha Dria. Ja. Bërë që mos deri sa i gjeta këte. Kanë të drejt disa nga e prorët e mi që mendojnë se këtu s'kemi të bëjmë thjesht me kaqak mali. Po me ushtrit regullt. Ky status duhet dërguar Beogradit. Shë zoti komandant. Me gjitha të, ne nuk u besojmë legendave të mos u masim ko. Unë tani këtu do të rasë Miq Delin. Se? Ti do i kërkosh gjakun e të të biri. Aje shumë i rëzishtë. Edhe i lidhur me pranga. Jo, por... Kërkoj për krahjen tënde me çdo kusht, kaq. Alo. Alo, Burgu. Burgu. Më sillni këtu shpejt Miq Delin. Po. Unë nuk di si të sillem. Ti je babai që azem Galica i ka vrarë të birin. Po. Ai është luftari që azem Galica i ka vrarë njeriu në marrë në besë. Po sikur... Unë kam mjetet e mija. Ullë! Miq Delia. Ky zotëni pagoj për ju një shumë të madhe të hollash që t'ju shpëtoj. E kur unë pyeta se ç'është ty ta bëj këtë sakrific, ky zotëni mu përgjigj. E bëj tha për hir të Kosovës, se vetëm Miq Delia është kriju tërë jetën e ti për Kosovën. Ka harruar të flas vetë zotëria? Ja kam mbyllur gojën në vrasja e të birit. U vrameti. Ma vranë, ma vrau azem Galica. Si? A dit që të kapën ty më vranë djalin,
Malkuar qofta Zemgalica. Njësht pa faqen vreta Zemgalica. Beshtyrim është Zemgalica. Një njëri që shetë vatanin nuk e ka përgjet vrasë dhe djalin të ndë. Shetë vatanin? Miq Delia, do doja të bisedonim bashkë. Dhe ja, ndryshe nga atje në luginën e zanave, këtu nuk ka asë një grua, po atje pëthuaj se s'fole fare. Që kërkoni nga unë? Unë kërkoj gjakun e timbiri. Unë gusht, po më zë. Këto pranga edhe fjalet mi kanë lidhë. E unë kërkoj gjakun e qindra djenë dhe Kosovar. O, shumë po kërkoni zoti komandant. Dhe po kërkon një gjë që s'të përket. Po t'jetë puna për gjakun e tyre. A gjak t'a kërkoj unë ty? Kërkoj Azem Galicës. Azem Galica ka derdhur dhe gjakun e vetë bashkë me ta për këtë tokë. Azem Galica po derdhë gjak për Italinë. Nuk e besoj. Azem Galica po e ve pas shpinë e këti populli thikën atë thikë që i dhëroj generali francez Bashle. Azem Galica nuk shkelmi gjakun e Vallesa. A i shkelmi gjakun e Timbiri, ta thash. A të gjak të kam unë borqë. Më vjen keqë, më vjen keqë, nuk ditë këndosh, po urdhëro, kjo gazetë tregon për travëtinë e ti. Unë zdi shkrim e këndim, por travëtinë e lexoj. Azem Galisa nuk e shetë kur Kosovën. Po pse jemi ka që bindur për ta? Sepse i besoj vehtes. Mua dhe Azemi në ka pjell një nënë. Jo. Bindu po të theme, ja, të paguaj sa të duash. Vetëm bindu për të vërtet. Ta hejt dënimin me vdekje. Vetëm bindu. Të nëroj këtë alimi. Vetëm beso se Azem Galica është rathar. Kur? Mos lëvizni. Ja ku takuam për sri, zoti komandant. Erdha në emër të atyre grave dhe vajzave që vrave në atë kullë. Në emër të gjitha vajzave dhe grave tona. Në emër të drenicës djegur. Zonjë, lutem, nuk gjen. Me urdhrin tënd u vranë u dogjën qindra njerëz. Ai dëgjon mallkimin e tyre. Zonjë, zonjë. Miq Delia. Mos jam me ëndër. Jo. Ditë për diell. Po. Vërtet nuk jam me ëndër. Miq, Kurt, si janë shokët? Na u vranë shumë, miq. Por edhe ne vranë. Edhe atë. Përse e vratë? I biri këti zotnije qëlloj prapa shpine mbi Azemin. Si? I ati qëllon prapa shpine popullin. Urdhri për djegjen e drenicës ishte i këti. Dora e ati. Zonjë, lutem unë. Urdhëro ta shburgun të liroj të gjithë shokët tanë. Alo, burgu, urdhri prer, të lirohen sa më parë të gjithë të burgosurit. Urdhër nga lartë të lirohen sa më parë të gjithë të burgosurit. Zonjë, tani ju lutem të më falë dhe jetën. Ty të ka dënuar Kosova. Pritë mallkimin e popullit, gjera! Ku jeni timën të Azem Galicës? Vishë ju një qiqavicës, o hej! Aje burë, mirë se vjetë. Jeder. Apret dasmorë, Azem Galica. Bujrum, bujrum. Konaku jynë ka nevoj për dasmorë si ju. Nga shkupje nishi po vinu shtarët e Serbit. Êshtë mushur gryka e zveçanit edhe fushë e Kosovës. Plot 10.000 ushtarë. Edhe nga Serbia po vinu shtarë tjerë. E ata nuk vinë me marnuse, por jetën tonë, lirin tonë.
Nga ana tjetër, krali Aleksandri bashkë me pashiqin po duan ta kthejnë prapa me zogun Tiranë. Tër llumin e kralisë kanë mbledhur me vete. Ne duhet ta pengojmë këtë plan tyre. Duhet ta animojmë qeverinë e Fanolit. Çuna Parositë dhe Hasan Prishtina e bërëm surri. Gati, gati, jemi gati me vdekja zem Galicë. Nga çast në çast pritet filloj sulmi tyre. Fort po na bin qaf. Por s'kan ç'na bëjnë. Për ne s'ka mort. Sepse për Kosovën nuk ka mort kur. Hajt pra, në për istikame, bura. Azem, pa shota. Vonesa e saj dhe mu pëmbën merak, por nuk kemi kohë me prit. Edhe unë bëne gabim gjelash me shku. Gabove, dhe ajo gaboj qysh kure nisi atë. Ajo ështu nga gjaku i Kosovës, nga gjaku i Drenicës. Gjaku i Drenicës dhe i marë Kosovës në ështun të hidhemi në sulme të fitojmë. Po vjen shote Galica. Ja, erdhe. Mirë se ju gjej, Trima. Mirë se gjej, Marionesh. Gjallë je o shot. Po pse kushta se kam vdek? Ka bove shot. Ma bëj halalaze. Mora hak për ato gra e vajza që na i vranë natë kull. Mora hak për nën sherifen. Për djalin, aze. Djalin? A ishte burë. Nuk arriti të bëhej burë. A ishte burë dhe burët nuk qahen. Troni vetë, pa djepi nuk mungën. Vlesër keni të falja nga nashaliku i Mitrovicës. A morë një ngro. Bash me kërët në agon e kërës. A i vladan bestymi që pëhet. A i vladan bestymi i prind të shia saj ushtrije kundër nesh. O, Zem Galica. A do në miqë, A Zem Galica. Në shpinë e ti, kur kush nuk është miko, miqdelia. Bujrum. A ku je mërë miqdelia? Të dinim në burgë. Prej Mitrovicës bashku po vim. File prej zyres në qalikut. A i shoda mi zili duart. Edhe ti pranove, a? Mos prano po deshe. Azem, ma bëj halal he burë. Mos që thuj e të fjallë, o miqë. Pa i shoda disi në ndau, e po kjo shod po në bashkonë. Vetëm armiku nuk mund në ndaj. He të të lumë në goje. Hajt pra Trima, në për ishti kame. Morëm bëtej. Po njës bëtej. Sa shumë janë. Ja, po sërmojnë tanët. Hajde, luft, hajde. Po sërmojnë a Zem Galica. E një ombi kalë. Ja dhe data shok. Edhe mi qëtëlija po je pushtrimin. Mark Milan, o Mark Milica. Jam Kosova e tërë në plisa. Plisa në njërë nanë, derë më derë për shkoj me gjallë. Derë më derë, shpi më shpi, në të kula kush ka hi. Zhullë se ilmani me kapa klif, lakë të kuqe, e ty më tësi. Heu të lumë bushka, Zem Galica. Që këndonë? Një grupë luftarësh për njitëm për këtu me vikë. Dikush është plagosur. Surant. Ndoshta është plaga e fundit. Azem, mos e thuj këtë fjalë. Ku janë shokët, shot? Këtu jemi, Azem. Të gjithë. Miq. Bek. Këtu duhet të kem pranë si gjithmonë. Tokë si gishtat një dore. Azem. Qo e krytë, shot? Të vdesim për Kosovën është si të lindim prapë. O toke dhe imbjes dhe krenaris. Toke gatuar me gjak.
trimarit që gjithmon. Ti se duran të tuin. Ma jep një i pikuj. Shot. Trupin të ma hilni në fundin e asaj shpele, që kur të mos më gjej armiku. More, mos po pikon kishkan. Nuk tua lot. Shkembi po loton o zem. Jo ne. Vazhdoj luftën shot. Mos u daj kur nga trimat. Një shqipe po fluturon. Pa qkra e forës gjithmon, o shqipja jon. Azen! E, Azem Galica, nuk arritë të japas një pikë ujë. Mi falë një vlezër këto pika lotë. Mos ma merë një përsa mërë të pësi. Azem. Zemo, përgjigju edhe një herë e burit dhe eut. Që shumë nga më kështu. Apo je i zemruar se po lotoj. Ja, po i fshi lotët. Po jo, piko ka vetë shkambi. Po qanë Kosova për ty, Azem. Fusha, Mali, Bjeshka. Puna se mo, si mund dhe mo. Beteja po vazhdojnë. E dëgjoj zërin tëndë. I dëgjoj trimat duke thirur. O, pritë Azem Galicën. O, Azem mo. Shot, boje fort. Në jebë dhe neve zemë. A zemi nuk ka vdekur. Kush e tha këte? A shot, si e lidhën besën. Po vlazën, besën. Shot, nëse në lejon tash. Mora. O, Azem Galica! Ku është Azem Galica? Nuk është këtu. Ka zbritur në Drenicë. Po ne prej Drenicët po vim. Pse le betejën? Azemi po në pretë. E du më Azem Galicën gjallë avdek.
Po ti e shoh, çfarë ke kështu? Vlezër, azemin Allah, armiku të mos e di këtë. Të mos i lëm gryk të nxehtat pushkëve të naftohen trima. Na prio, shot. Hajt pra trima, na prifte mara. O, prite azem Galicën, o!